Tjetër fitore në basketbol për të rinjt, Vllaznia shpërtallon Galaktikët e Tiranës 116-25 duke kryesuar kampionatin. Ekipet e basketbollit të Vllaznisë për të rinjt dhe të reja po bëjnë një paraqitje shumë të mirë në kampionatin kombëtar, ku javë pas jave po regjistrojnë rezultate pozitive. Pas fitores së thellë të arritur nga basketbollistët femra ndaj Tiranës, një tjetër fitore po aq e bukur dhe me shifra të thella vjen edhe nga basketbollistët e rinj, të cilët mundën në pallatin e sportit Qezim Dervishi, ekipin Tiranës, Galaktikët, me rezultatin 116-25. Skuadra po vjen edhe po kërçifikohet gradualisht. Aktivizimi i lojtarëve ka qenë i mirë, kështu që premtojmë që edhe perspektiva për vitin e ardhshëm të jetë pozitive. Këto janë ekipe të cilët janë më poshtë nga niveli me ekipin tonë, për ne kryesore është ekipi i ardhmërisë që kemi javën tjetër, pastaj gradualisht edhe superiori që janë me grupin tonë. Referuar kronikës së lojës në përballjen e javës së fundit, edhe pse për nga emri Galaktikët e Tiranës, kundërshtari në pamje të parë të dukej i frikshëm, në fushën e lojës, Vllaznia dominoi të gjithë ndeshjen. Pasi ka fituar me radhë periodat 23-5 të parën, 24-8 të dytën, 23-2 të tretën dhe 26-10 të katërtën, ku që blu të rinjë fiksojnë shifret përfundimtare 116-25 në favor të tyre, fitore kjo që vazhdon të mbaj ekipin e drejtuar nga trenjeri Roland Koka në krye të tabelës së klasifikimit.